Katërt fizikisht edhe portin e ri tregtar dhe ushtarak të Durrësit, ndërtimi i cilit nis këtë mandat. Gara shpallet këto ditë. Kantieri do të hapet këtë mandat. Do ta çojmë në 20 milion edhe numrin e turistëve të huaj. Do ta bëjmë dhe Shqipërinë eksportuese neto të energjisë, duke i dhënë sigurinë e plot energjetike si një vend që nuk ka më nevojë të shtridohen askund për të blerë energji, sepse jo vetëm e prodhon vetë, por kur ka më shumë se sa i nevojitet, nuk e derdhë më në përfusha, po eksporton. Të t'i bëjmë to. Shqipëria u zgjodh vend mikpritës i Komunitetit Politik Evropian në gjysmën e dytë, në gjysmën e parë, m'falni, të vitit tashëm, brenda mandatit. Pas samitit parë të liderëve të Bashkimit Evropian në Tiranë, një vit e gjysmë më parë, do mikpresim po këtu në kryeqytetin tonë liderët e të gjithë kontinentit. Kush tjetër mund ta vendosë Shqipërinë në hartë si një vend i besuar, i respektuar, i sigurt, tërheqës, qoftë për qytetarët e mbar botës, po qoftë edhe për udhëheqësit e botës demokratike. Po unë, nga që nuk kënaqem kurrë me ato që arrin, se çfarë arriti, arriti, iku, shko vetëm për para, dua që të vendosim qershin bitor të mandatin e 4 dhe të kemi në Tiranë samitin e NATO-s. Kemi vënë kandidaturën për vitin 2027. Dhe nuk do t'i ndahemi, do t'i qepemi që t'i bindim që s'ka më mirë se Shqipëria. Do t'ju garantojmë që s'do t'i çojmë në Vlorë për të ngrënë, por për pjesën tjetër, se nuk po i bëj antireklam Vlorës, se gatuhen shumë mirë, po më kanë mërzitë shumë me ato çmime. Po të gjitha këto nuk mjaftoj. Nuk mjaftoj, e dini pse nuk mjaftoj, nuk mjaftoj sepse ky emri, Partia Socialiste, ka i kuptim shumë të madh. Ka një kuptim shumë plot. Partia Socialiste është interes kombëtar. Partia Socialiste është interes publik. Partia Socialiste është interes njerëzor. Dhe ne jemi Partia Socialiste. Dhe vetëm ne, askush tjetër, nuk ka se ku i shkon detyrës që prioritetin numër 1 për të quar tek familje, tek njerëzit, frutet e gjithë këtij zhvillimi të kemi pensionistët. Do të kemi filluar të punojmë për rishikimin e pensioneve të gjithë gjyshërve dhe gjyshëve të vendit, duke filluar nga ata që jetojnë në Shqipëri, dhe në rast parë nga ata që marrin pension sot e gjithë ditën, akoma si pensioni social që u vu nga ne. E vum ne atë pension social se kishin zero, por nuk mund të vazhdojnë më me atë pension. Dhe sigurisht që kjo është një pjesë shumë e vështirë e ekuacionit financiar të këtij vendi, ku në të gjitha gropat që gjetëm dhe mbyllëm nga ata që tani po bëjnë grop edhe balkonin, ajo më e madhja që është sot e hapur, sot e gjithë ditën, është gropa e deficitit skemës pensioneve. Për gjithë ata të moshuar që kanë dalë në pension përpara reformës sonë të mandatit të parë, sepse me reformën tonë të mandatit të parë, pensionistëve që kanë dalë më pas, gjithsesi u ka shkuar dhe u shkon një pension më i arsyeshëm. Por sa do e vështirë të jetë, ne jo vetëm nuk do të shmangim kësaj sfide,
Po pikërisht se është dhe kjo sfidë për të fituar, ne do të marrim një mandat katërt.